Gati deri përfundimit shtëpia edhe si grad domethën. Kjara tha e du tha dhe një mobilje du kështu tha me vujt do shishe, me vujt do gjane. Zdishin botë se qa dënë. Spejt bite kërkushin dhe e kishte nën, po zdite me e gjeta në Google si përfundim. Videoli këtu, Edi, shif një tanë, Edi e gjeti se qa dënë. Dënë tha këto o shoku jem tha, kështu tha me vujt shishe, me vujt gjane, kështu tha edhe edhe kështu. Half fix tha e du këtë, kështu që. Edi, falem në rëzla, po ashtë edhe beqarë mërë, a lehet beqarë këj mërë, a lehet është beqarë ti mërë, që i kupton femnat, i ka i kena gjeti djallë që i kupton femnat, i letëzon mene, Edi.